Me emrin e Allahut, më shirusit, më shirëbërësit, e selamu alekum të dashur fëmi. Aleikum selam. Mirë se vini në takimin e sotshëm, në të cilin do të kalojmë një kohë të begat në shoqërinë e një tjetër historie dhe një tjetër hadithi nga profeti alehi selam. Sot gjyshja do t'ju tregoj një tregim tepër interesant që titullohet Ilaçi i dhëmbëve. Në lokalin më të njohur të qytetit, hyri një i huaj i veshur mirë. Ai ulë në tavolinë dhe i tha kamarierit: "Të lutem shumë, dua një biftekë që të jetë i pjekur shumë edhe një sallatë." Burri, sa po futi kafshatën e parë në gojë, rënkoi me zë të lartë: Oh, për sëri më kapi dhimbja e dhëmbit." Një i huaj tjetër, i cili kishe në dorë një çantë të madhe, u afrua shumë shpejt drejt të huajit. Nxori nga çanta një shishe të vogël, pambukun e mori dhe ngjyu në shishe dhe i tha: "Të lutem shumë, këtë pambuk me i lash vëre tek dhëmbi që të dhëmb." "Të lutem, eh?" "Po," i tha. Burri bëri atë që i tha ai tjetri. Dhe i habitur mbeti për një moment: "O, e çuditshme, nuk po ndjej asnjë dhimbje, i ku dhimbje." Të gjithë njerëzit e tjerë që ishin pranë u afruan me njëherë pranë burrit me çantë të madhe për të marrë nga ky ilaçi që ishte shumë i mirë, ëh? Dhe pa kaluar shumë kohë, burri i shiti të gjitha i shishet që kishe në çantë. Pas një ore, burri që kishte patur dhimbje dhe ai burri tjetër që i dha ilaçin u takuan në stacionin e trenit dhe u përshëndetën. Ata kishin qenë shok edhe më përpara bashk. Kishin qenë shok të vjetër dhe gjithë historia e dhimbjes së dhëmbit e ilaçit ishte një gënjeshtër, ishte një mashtrim. Dy burrat kishin vepruar kështu me qëllim që të shisnin ilaçin falso e të fitoni sa më shumë para, kuptohet kjo? Në çastin kur po prisin që të vinte treni, pa pritur, erdhën dy policë dhe i arrestuan të dy. Për çfarë? Për mashtrim, apo jo? Komisari i vuri për balë njeri tjetëri dhe i pyeti: "Cilës fe i përkisni ju?" "Ha? Jemi musliman," u përgjegj pa e ngritur kokën ai që kishte mashtruar. Komisari i zëmëruar i tha: "A nuk e keni dëgjuar hadithin e profetit alejhi selam, i cili thotë: kush mashtron nuk është prej nesh, nuk është musliman." Ha? Sa interesante? E shi sa e bukur? Çfarë kuptimi ka? Me siguri që ju i pëlqeu të dashur fëmi, edhe mua më pëlqeu shumë. Pra ne duhet kuptojmë, prej nesh duhet të jemi gjithmonë të drejtë, duhet të jemi gjithmonë të vërtetë në atë që themi dhe në atë që veprojmë, në atë që bëjmë. Nëse pajisemi me këto cilësi, ne do të jemi si ajo buqeta me lule, me shumë ngjyra që sillin vetëm gëzim dhe aromë të këndshme për të tjerët. Shiko, të dashur fëmi, mos e harroni asnjëherë porosinë në të cilin na e la maneti dërguar i Zotit alejhi selam: kush mashtron nuk është prej nesh, nuk është musliman. Të dashur fëmi, ne po ndajmë edhe për sot, duke shpresuar se keni përfituar nga ajo që dëgjuat. Ishte shumë interesante, ha? Letë mendojmë se koha po fluturon, kalon shumë shpejt dhe ne do takojmë së shpejti së bashku me një histori tjetër, me një hadith tjetër dhe deri atere, paqja, mëshira dhe begatia qoftë me ju.